Nga cikli i emisioneve të mësojmë gjermanisht nga Deutsche Welle, do të ndiqni kursin e gjuhës Gjermanisht pse jo? Deutsch, warum nicht? Të përgatitur nga Herat Meze. Liebe Hörerinnen und Hörer. Ju përshëndesim të gjithë juve që pranë radiove po prisni vazhdimin e kursit ton të gjermanishtes. Ju ftojmë të ndiqni sot mësimin e 17 me titull 4 filxhan bëjnë 4 marka. Titulli i mësimit në gjuhën gjermane është 4 Tassen, das macht 4 Mark. Në mësimin e kaluar ne ishim së bashku me Andrean në tregun e sendeve të vjetra. Andej kalon rastësisht zonja Berger. Ndoshta ju kujtohet se si përpiqet Andrea që t'i ambush mendjen asaj për të bler një shall. Möchten Sie vielleicht ein Tuch? Andrea thot se shalli i tij është shumë i bukur. Kushtojini vëmendje për emrit vetor es, që zvendëson një emër asnjëanës. Es ist sehr schick. Zonja Berger nuk dëshiron të blejë gjë, por papritur zbulon një libër që e ka kërkuar prej kohësh. Genau das Buch suche ich. Dhe për këtë arsye zonja Berger vendos ta blejë librin. Gut, ich nehme es. Por ajo nuk ka fat. Eksa nuk do që Andrea ta shesë atë libër. Das Buch verkaufst du nicht. Dhe kjo është e kuptueshme, po të kemi parasysh se bëhet fjalë për librin nga i cili Eksa u shkëput për të shkuar te Andrea. Dhe ajo e do atë libër. Ich liebe es. Sot ne dëshirojmë të shëtisim pak në tregun e sendeve të vjetra për të parë se çmallra ofrojnë stendat e tjera. Në këtë treg, njerëzit enden për të gjetur diçka të lirë apo jo të zakonshme. Do të dëgjoni tani skenën e parë. Në të bëhet fjalë për të bler veshje, për të bler një bluzë. Në gjermanisht bluse. Detyra juaj është të përcaktoni se çfarë i propozohet shitësit të bluzës. Ich finde die Bluse toll. Zeig mal. Probier sie mal. Ja, gut. Was kostet die Bluse? 12 Mark. 12 Mark? Das ist sehr teuer. 8 Mark? 11 Mark. Ich nehme sie für 10 Mark. Okay, 10 Mark. Këto janë situata të zakonshme në tregun e sendeve të vjetra. Blerësit bëjnë pazar për të ulur çmimin e mallit që do të blejnë. Çmimi i bluzës në fillim ishte 12, në gjermanisht 12 marka. 12 Mark. Por kjo i duket blerëses shumë e shtrenjtë dhe ajo propozon 8 marka. Në gjermanisht 8 mark. 8 Mark. Por shitësi e ul çmimin vetëm 1 mark dhe thot 11 marka. 11. 11 Mark. Blerësja bën një propozim tjetër duke ulur çmimin e shitësit përsëri 1 mark, pra në 10 marka. Gjermanisht 10 mark. Ich nehme sie für 10 Mark. Dhe ajo sigurisht ka fat që shitësi bie dakord me një çmim të tillë, sepse ai padyshim e dëgjoi kur ajo tha se bluza është e mrekullueshme. Ajo i tha shoqës së saj, mua kjo bluzë më duket e mrekullueshme. Ich finde die Bluse toll. Le të ndjekim tani skenën e dytë. Këtu diskutohet për të bler en, filxhan, në gjermanisht Tassen. Dëgjoni dialogun që zhvillohet. Wie findest du die Tassen? Es geht. Was kostet eine Tasse? Eine Tasse 1,50. 2 Tassen kosten 2 Mark. Ich nehme 4 Tassen. 4 Tassen? Das macht 4 Mark. Kur buri zbulon midis sendeve të tjera filxhanët, pyet mikeshën e tij. Si të duken filxhanët? Wie findest du die Tassen? Ajo nuk është shumë entuziaste, ndaj thot. Çka? Es geht.
Megjithatë, burri pyet për çmimin. Një filxhan kushton 1 mark e 50, ose si thuhet në gjuhën e folur, 1,50. Në gjermanisht 1,50. 2 filxhan kushtojnë më lirë. Ata kushtojnë 2 mark, 2 marka. Eine Tasse 1,50. 2 Tassen kosten 2 Mark. Klienti dëshiron të blej 4, në gjermanisht 4, filxhan dhe çitsi bën llogari. 4 filxhan bëjnë 4 marka. 4 Tassen, das macht 4 Mark. Dhe tani skena e tretë. Në treg ndodh diçka e cila ndodh shpesh kur ka shumë gjëra për të parë. Dëgjoni me vëmendje. Mama. Mama. Mama, wo bist du? Wo ist deine Mama? Ich weiß es nicht. Komm, wir suchen sie. Me siguri e kuptuat që një fëmijë po kërkon maman, në gjermanisht mama. Dhe një grua e qetëson duke i thënë: "Eja ta kërkojmë." Komm, wir suchen sie. Dhe ndërkohë, natyrisht edhe Eksa ka bërë një shëtitje të vogël në treg dhe ka zbuluar diçka tipike gjermane, e pikërisht një gartenzwerg, që shqip mund të përkthehet me fjalët xhuxhmaxhuç kopshti. Është fjala për kukulla me pamje në një xhuxhi, me faqe të kuqe, me një mjekër të gjatë të bardhë, me kapuç të kuq dhe me një karrocë për ta shtyrë. Ata janë prej keramike ose prej plastike dhe përdoren si zbukurim në kopshte. Eksa mrekullohet. Le ta dëgjojmë. Andreas, schau mal, ein Kobold. Nein, Ex. Das ist ein Gartenzwerg. Wie bitte? Weißt du, die Deutschen finden Gartenzwerge toll. Ich auch. Bitte, ich möchte auch. Ach, Ex. Andrea duket se nuk ka ndërmend t'ia plotsoj dëshirën Eksës dhe të blejë një xhuxh kopshti, si gjermanët, die Deutschen. Dëshirojmë t'ju shpjegojmë tani 4 struktura gramatikore. Kur kërkojmë nga dikush që të bëjë diçka, apo kur urdhërojmë dikë, e vendosim foljen në formën urdhërore. Në vetën e dytë të numrit njëjës, që ndërtohet me përemrin du, nga folja heqim mbaresën st. Pra, urdhërorja e vetës së dytë njëjës formohet duke hequr mbaresën e foljes dhe pa përemrin vetor. Zeig mal. Probier die Bluse mal. Në këtë mësim, ju ndeshët edhe përemrin vetor që zvendëson një emër femror, pra të prirë nga nyja di. Përemri vetor, si në numrin njëjës, ashtu dhe në numrin shumës, është zi. Was kostet die Bluse? Was kostet sie? Probier die Bluse mal. Probier sie mal. Ju dëgjuat gjithashtu edhe mbaresën e foljes në vetën e tretë të numrit shumës. Kjo mbaresë është n, pra e njëjtë me mbaresën e paskajores. Finden. Die Deutschen finden Gartenzwerge toll. Dhe së fundi do t'ju flasim pak për sintaksën, për ndërtimin e fjalisë, më saktë për foljen dhe gjymtyrët që varen prej saj. Është folja ajo që përcakton praninë dhe numrin e gjymtyrëve të tjera të varura prej saj. Sot dhe në emisionin e kaluar, ju njohët edhe me kundrinorin e drejtë. Ja disa shembuj. Në fillim do të veçojmë vetëm foljen, pastaj do të shikojmë shembujt e plot. Fillojmë me foljen provoj. Probieren. Die Frau probiert die Bluse. Die Frau probiert das Tuch. Folja tjetër është marr. Nehmen. Ich nehme die Bluse. Dhe tani folja kërkoj. Suchen. Wir suchen deine Mama. Wir suchen sie. Dhe për ta mbyllur, folja dashuroj. Lieben.
Ich liebe das Buch. Ich liebe es. Si zakonisht në fund të emisionit, edhe sot po i përsërisim edhe një herë të gjitha skenat apo situatat. Zini vend sa më rehat dhe përqendrohuni mirë. Ja dhe situata me klienten dhe bluzën. Ich finde die Bluse toll. Zeig mal. Probier sie mal. Ja, gut. Was kostet die Bluse? 12 Mark. 12 Mark? Das ist sehr teuer. 8 Mark? 11 Mark. Ich nehme sie. Für 10 Mark. Okay, 10 Mark. Dhe tani skena e dytë. Një klient dëshiron të blej filxhan. Wie findest du die Tassen? Es geht. Was kostet eine Tasse? Eine Tasse 1,50. 2 Tassen kosten 2 Mark. Ich nehme 4 Tassen. 4 Tassen? Das macht 4 Mark. Skena e tretë. Një fëmijë kërkon nënën. Mama. Mama. Mama, wo bist du? Wo ist deine Mama? Ich weiß es nicht. Komm, wir suchen sie. Dhe skena e fundit. Eksa dhe xhuxhi i kopshtit. Andreas, schau mal, ein Kobold. Nein, Ex. Das ist ein Gartenzwerg. Wie bitte? Weißt du, die Deutschen finden Gartenzwerge toll. Ich auch. Bitte, ich möchte auch. Ach, Ex. Mbaruam edhe për sot. Miru dëgjofshim herën tjetër.